Fillim të kësaj analize ose të këtij raportimi që lidhet me Këshillin Kombëtar të Integrimit, në fjalën time në praninë të dy drejtuesve më të lartë të prokurisë vendit, të zotit Çela dhe zotit Kraja, unë kujtova sadopak kush ka qenë qëllimi i ligjvënësit shqiptar në 2016-ën, kur na krijoi një prokuri të posaçme. Modeli ka qenë një model që rezultoi suksesshëm në vende të ngjashme me Shqipërinë, ku qëllimi përveç krimeve për hetimit të korrupsionit, krimit të organizuar, ishte edhe hedhja dritë mbi dosjet e vjetra të cilat kanë krijuar kulturën e pandueshkueshmërisë në Shqipëri. Dhe si e tillë, dhe nisur nga modelet ju solla në vëmendjen tuaj, rastin e Rumanisë, ku krimet e vitit 1990 të mineriadeve të famshme u hetuan vitin 2018. Në këtë aspekt, përsëri vazhdoj të insistoj dhe shumë shkurt, unë ende kam besim të palëkundur ende që dosjet, për shembull, si ajo i Stinjanarit duhet të hetohen nga prokuria e posaçme. Ky është konstatim, është vlerësim për ju, është vlerësim për besimin që të gjithë kemi, dhe këtu nuk duhet të nuk askush nuk duhet të ketë dyshime që kuvendi i Shqipërisë apo mazhoranca aktuale ka dyshime në besimin e investuar në këto institucione. E fundit, por që është po aq e rëndësishme dhe që ka të bëjë përsëri, sepse në fund fundit bjem dakord për ca rekomandime përfundimtare. Unë mendoj që duhet të jetë në stilin e punës, në strukturën e punës, që kur bëhet një kallëzim, dhe në rastin, për shembull, rastin kur kuvendi i Shqipërisë, ne kemi pas një rast, një komisioni hetimor, ku drejtuesi i komisionit hetimor ka marrë kontakt. Ne kemi përsëri një rast tjetër të komisionit hetimor që kemi ngritur, kemi gjetur gjetje, kemi ngritur akuza dhe realisht nuk dim ç'është bërë, nuk dim ku është, s'kemi marrë asnjë përgjigje. Unë jam vetë personi që kam bërë një kallëzim penal këtu e 2 vite më parë, or minimalisht kam dëgjuar nga mediat që më thonë që është regjistruar një procedim penal. Unë nuk më ka thirrë dikush si qytetar që të vi edhe të jap atë që di unë për atë çështje. As edhe ju si ministër. Prandaj, le të marrim këto si rekomandime pozitive dhe do sugjeroja që ta mbyllim këtu zonja kryetare këtë për shkaqe të angazhimit parlamentar të gjithëve. Duke ja sigurt që s'do flas më, duke i falendëruar dhe ta kthem në një model pune çdo 6 muaj këtë lloj raportimi. Faleminderit.